Rreth 42 terroristë ISIS, mes tyre edhe shqiptari Lavdrim Muaxheri, raportohet të jenë vrarë nga forcat kurde. Këto të fundit kanë publikuar foto nga terroristët e vrarë, por ende nuk është e sigurt nëse mes viktimave është edhe shqiptari Lavdrim Muaxheri, ndërkohë që gazetaria Hala Xhaber e raporton në faqen e saj në Twitter si të vdekur. Ajo shkruan në një mesazh në Twitter se një tjetër luftëtari i famshëm i ISIS, Abu Abdallah Kosova, nga Shqipëria, është vrarë në Kobane të Sirisë nga kurdët. ISIS ka vetëm 4 rrugë nën kontroll. Kur të çlirojmë dhe këto 4 rrugë, atëherë Kobani do të jetë përfundimisht i çliruar, ka thënë një komandant i kurdëve. Qyteti i Kobanit është një nga qytetet ku po zhvillohet betejë më e ashpër mes terroristëve të ISIS dhe luftëtarëve kurd. Në një anar, në bazë të statistikave nga Observatori Sirian për të Drejtat e Njeriut, u raportua se kurdët tashmë kanë nën kontroll 70% të qytetit. Ky qytet është me një rëndësi të madhe në luftën kundër ISIS, pasi vlerësohet të jetë një urdhëse që terroristët e ISIS pretendojnë ta marrin nën kontroll në mënyrë që të deportojnë më lehtë në Europë.